Në kulmin e debateve për efektet e konxhensioneve partneritet publik-privat, Ministria e Infrastrukturës hap një tjetër gar, radhën nuk e kanë rrugët, por bregdeti. Burime për radio-televizionin Ora kanë bërë të ditur se me propozim të pakërkuar, parashikohet që Kepi Rodonit jepet me konxhension për 35 vite, me qëllim ndërtimin e një porti të jahteve. Si pas propozimit, konxhensioni për portin është projektuar të ndërtohet në vijën bregdetare jugore të Gjirit të Drinit, rreth 7 km larg Kepit të Rodonit. Ajo që të bën edhe më shumë për shtypje është perioda e lënë në dispozicion për të paraqitur dokumentet. Mësohet se afati është për 30 ditë, ndërsa dokumentet duhet jenë vetëm në gjuhën shqipe. Në këtë mënyrë përjashtohen edhe kompani të tjera të mëdha që mund të jenë të interesuara. Konxhensionet PPP janë kritikuar nga FMN-ja dhe Banka Botërore si një rrezik për buxhetin. Për këtë arsye në fillim të vitit u propozua përmes një projekt ligji në parlament që të mos lejoheshin më forma të tilla, duke nisur pas datës një korrik, por pas një heshtje të gjatë majoranca vendosi të shtyja fatin për këtë mas deri në 1 tetor, çka solli përplasjen e radhës me presidentin, i cili përmes një dekreti kërkoi lënjen në fuqi të vendimit të parë. Me nisjen e punimeve të parlamentit, majoranca deklaroi se nuk do të pranojë rekomandimet e kreut të shtetit. Fillimisht u duk se gjithçka kishte të bënte me projekte që ishin në proces, por tashmë Ministria e Infrastrukturës ka hapur garën për Marina Rodon. E duket se për të mos humbur kohë, afati i vënë në dispozicion për paraqitjen e dokumenteve është data 6 shtator, duke lënë kështu mundësinë që gjithçka të mbyllet brenda përcaktimit të bërë prej ligjit të ri.